Vazhdojmë të jemi drejt për së drejti në këtë pjesë të dytë, do të flasim për medikamente, a i marim si duhet, sepse pa tjetër që ledzojmë atë fletpalosjen, pyesim farmacisten, mjekun, por ka dhe disa të dhonat të tjera të vogla që në base në nuk i marim si që duhet i lachet, e Ilda Tomçini. Mirë se erdhe, mirë se rierdhe. Në fakt ishte kohë gjatë që si shim parë. Me gjitha të në gjdo emision e pa tjetër kur përmondim kurat apo trajtimet e caktuara, pa tjetër që i përmondim medikamentet dhe gjithë një e më te për në base për ndërgjësojmë i mos shkojmë direkt këshu të farmacisti, apo vina koma ju thonë doktoresha kam këtë shënjën qartë të pi. Tani në qose janë të smur kronik që i kanë të përherësh me ato pa tjetër. Jo, ato kronikët e kanë e kanë të lejuar që të vinë. Ka dhe pacient që kanë kryuar besim absolut, kanë vite që frekuentojnë dhe më thënë për probleme dhe tani janë vërë si... Jam bërë si njërës të familjes që i dim problemet, smundjet që nga galuar, medikamentet që kanë marrë. Po kjo kështu duhet tjetë. Pa tjetër. Dhe recetat kur i marrin, gjithmonë për arsujet se në njërë dhe mjekët nuk janë shumë vëmëndshëm për ti shpjeguar, e se për ti dhenë ato ndërveprimet e medikamenteve, ose ushqimet që marrin, pijet që pin, preparatet bimore, se tani ka marrë një trend kogja për përdorimi i qajrave bimore, i bimbe, gjithmonë dhe më thënë dëgjojmë njëri tjetërën, po suplementet. Dhe jo gjithmonë mjekët janë vëmëndshëm ose mund t'i pyesin apo t'kenë kone me aftushme për t'u konsultuar. Dhe në basë nuk e kanë datë dinin e duhur për të gjithë këto bimë. Dhe farmacisti është vëndi ku gjithmonë pastaj muhabeti zgjat më shumë, konsulta akoma më specifike për të diskutuar që ky medikament i ri që ka shtuar mjeku ka probleme, ka ndërveprime medikamentet e tjera ose me mënyrën si ushqet, lëngjet që merr, çajrat që pi. Pra, të gjitha janë të rëndësishme, sidomos tek moshat e vjetra kur problemet e smundjeve kronike ose marrja medikamenteve që janë pothuajse më shumë se 5 ilaçe në ditë, moshat njerëzit që vuajnë nga smundje kronike ose dhe fëmijët e vegjël që gjithmonë risku është shumë i madh. Jemi më vulnerabël te fëmijët gjithmonë. Është vërtet. Gjithsesi, mbajtja dhe marrja sa më në rregull e medikamenteve. Ka shumë shumë rëndësi, për arsye se është vënë për shkak që nga studimet gati 50% e pacientëve nuk i marrin ashtu siç duhet dozat e ilaçeve, ka përsejnë oraret, ose bëjnë mungesa nga një dozë në dozën tjetër, dhe vjetë rej që ju gjithmonë efektshmëria ilaçit është ajo që duhet të jetë, dhe gjithmonë fajsojmë ilaçin, ose fajsojmë mjekun për diagnozën që ka dhënë, por fakt është dhe kjo që duhet jenë shumë të vëmëndshëm, përse përket orarit fiks që duhet marë, momentit që duhet marë para ose mbas buke, ushqimit që shoqërojnë, që duhen ose që duhen eliminuar, dhe sidomos marrja e dozave në momentin e duhur, në qofse është 3 herë në ditë, 3 herë në ditë, qofse është 1 herë ose 2 herë. Gjithmonë e periuda 3 herë në ditë është shikë me vështirë, se njerëzit asë një herë nuk arrinë, për shumë të teknënat me fmi të vegjel, që gjithmonë është problemi që fmija mund jetë në qerë dhe mund jetë në kopësht, dhe më thënë gjithmonë e doze drekës ose mëngjesit është shumë problematik për të ndjekur fmijën apo sapin në momentin e duhur dhe gjithsesi dhe sa po përmirësohemi pak e neglizhojmë pak pastaj atë orari, nëse nuk na flet më trupi, nuk na shqetson më edhe. Gjithsesi do flasim për ndërveprimet e medikamenteve të themi me disa ushqime apo disa bimë të tjera dhe kemi folur edhe njërë tjetër për qitro, no? Me gjitha të... Këtë materialisht e më i plotë dhe mua më pëlqeu që t'i mdanin. Êshtë e vërtet e qitro ka një përdorim shumë të masë, dhe mos tani në stinën e dimrit, duke menduar që është shumë shumë e pasur me vitaminën C, një antioksidant shumë i fuqishëm për periud griprash, dhe shumë njërës kanë dëshire dhe përdorim, për arsye se ka dhe të efektin dopsues. Lëngu i qitrës është do më njësë esull. Por unë do thosha që qitro në efekt shmërin e saj, përsa i përket përdorimit e ilaqve, në dërveprimet që ka, ullë efekt shmërin për arsye se ullë metabolizmin e ilaqeve. Dhe duke ullur metabolizmin e ilaqeve, sidomos e njerëzit që marin ilaqe për tension dhe për kolesterolin, pra grupi i statinave, i bën më toksike, to ilaqe nuk arin të metabolohen ashtu si që duhet në organizm, dhe doza atyre ngellet një dosë shumë e përqëndruar, shumë toksike, dhe të këta të smurë që marin medikamente përsa i përket ulljes e tensionit të lartë, pra anti-impertensive, dhe njerëzit që kurohen nga kolesteroli, dhe këto janë medikamente që janë për një kohë të gjatë, në mënyrë kategorike, duhet eliminohet qitro. Në qofë se në një ushqim tjetër, ne mund të tolerojmë vaktin se kur mund të amarim, si për shumë në rastin e qumshit bashkë me hekurin, që do të apërmëndim, në rastin e qitrës në mënyrë kategorike duhet eliminuar nga dieta. Ashtë më te për rënë, sepse mos mendojmë se bëjmë mirë dhe jashtojmë ati lëngu të për të portokalit. Mos njërësit që muen dhe kam probleme me kolesterolin, mendojnë që duke gjëndet shëndosh, pak obezë, më thënë duke përdorur qitron, fillojnë dhe të dopsohen pak, në baj një siloj diete. Por fakt është që qitro qovë dhe në mëngjes e esull të meret dhe statina do meret në mbrëmi në basë ushimit, arin të ndërveprojnë pra rritë në mënyrë kategorike. Kontingjen. E cimë të utje?
Jemi tek qumshi, qumshi dhe antibiotikë. Qumshi është baza e ushqimit, sidomos e fëmijët e vegjël. Çdo fëmijë i vogël te qumshi është që ushqehet dhe rritet. Po dhe një gotë në mëngjes të jemi mësuar me një gotë qumësh në mëngjes. Është vërtet, por do të mundohemi ta eliminojmë nëse të smurët janë me probleme që janë të shoqëruar me marrjen e antibiotikut, por dhe të njerëzit që kanë probleme me anemin dhe që marrin hekurin. Vërtet është një ushqim shumë dy kontingjente të mëdhenj, praktikisht me antibiotikë absolutisht. Por prania e kalciumit në qumësh bën që mos të përthithet ashtu siç duhet antibiotiku në zor. Pra parandalon përthithjen e antibiotikut dhe gjithmonë thuhet që jo qumësh në momentin që marrim antibiotik. Pra duhet eliminuar në atë periudhë ditësh që ne jemi duke u trajtuar. Disa ditë me kos, mund ta zgjoncoj me kos? Jo, dhe kos jo, ka kalcium. Jo, jo. Por ndërkohë dhe me praninë e hekurit dhe hekuri, njerëzit që vuajnë nga anemia dhe që janë të detyruar të marrin hekur për një periudhë kohe të caktuar, por tek ata që marrin hekur do thosha që toleranca është pak më ndryshe, nuk duhet marr 1 orë ose 2 orë mbrapa hekurin në momentin që pim qumësht. Pra nëse do marrim tabletën e hekurit tani që mund të marret esull, të paktën 2 orë më mbrapa mund ta konsumojmë qumshin, por jo në atë moment që pihet hekuri, për arsye se nuk e lejon përthithjen e hekurit dhe ashtu siç e marrim eliminojmë dhe ndërkohë nuk kurojmë anemin që duhet të kurohet. Po mirë që e sqaruam këtë doktoresha sepse duke qenë se antibiotikët gjithmonë shoqërohen kohët e fundit me probiotik, mbase duke menduar që gjëja më e mirë kosi është i pasur, por normalisht ka praninë e kalciumit, na prish pun prania e kalciumit. Në këtë rast më mirë probiotiku do thosha vitamina më e përshtatshme përveç probiotikëve që është domethënë më e mira në marrjen qoftë antibiotikëve, qoftë për rritjen e imunitetit ose për sëmundje të tjera, qoftë problemet e zorëve, të tretjes, të jashtëqitjes, por në rastin e antibiotikëve shtohet vitamina e grupit B dhe vitamina C. Pra këto dy vitamina janë më të mira dhe probiotikët që kuptohet në momentin që marrim antibiotik ne kemi një gjendje inflamacioni në organizëm dhe marrja e probiotikëve jo vetëm që na ndihmojnë që mos të prishet flora intestinale, por njëkohësisht rritet imunitetin. Mirë sqaruam edhe këtë, janë shumë të rëndësishme dhe ne po i kalojmë edhe një nga njëmit e çokoladata dhe çokoladata na ndikon kur dhe në fakt të gjithë pak a shumë janë të detyruar të marrin medikamente dhe të gjitha këto që tham deri tani janë kontingjente të mëdhenj njerëzish që përfshihen dhe i konsumojnë. Po, dhe çokoladata. Tani çokoladata është një ushqim shumë i pëlqyeshëm, shumë i preferuar, qoftë të fëmijët, të rriturit dhe tek moshat e kaluara. Të rriturit të zezë më shumë, e përqindje më shumë. Shpesh njerëzit mendojnë që marrja e një çokoladë të zezë të rrit humorin dhe kjo është e vërtetë. Por në rastin e çokoladës unë do thosha që nëse jemi duke marr ilaçe gjumësjellëse, pra sidomos zolpidemi që është stilnoksi dhe këtë pak a shumë e marrin moshat në bas të 50-ave që vuajnë me problemin e pa gjumësis që është gjumësjellës, ajo ullë efekt shmërin e këtyre gjumësjellëse për vetë faktin se ka kafeinën dhe kafeina rrit aktivitetin, njeriu bëhet më alegro, më euforik dhe në këtë mënyrë domethënë kanë efekte të kundërta, kështu që ulet efekti para 2-3 orë pas. Tani kuptohet nëse konsumohet në sasi të madhe, por një sasi e vogël domethënë ose gjatë ditës, paktën në mbrëmje para se të flemë. Një kuti e vogël nuk gjatë ditës jo në mbrëmje. Por nga ana tjetër unë te çokoladata do të shtoja që në përsëri nëse merret në sasi shumë të madhe për njerëzit që mjekojnë me antidepresiv, që janë grupi MAO inhibitor, atëherë në mënyrë kategorike duhet ta eliminojmë, po jo sasi, domethënë ta eliminojmë fare, por sasi të tepruar të çokoladës, se ka njerëz që vërtet janë të dashuruar mbas çokoladës, atëherë duhet ta eliminojmë për arsye se ajo rrit akoma më shumë efektin e këtyre antidepresive dhe kemi pasoja tek ta cmorë. Rrit efektin, shton efektin. Shton akoma më shumë efektin e tyre. Efektin e kujdes, se antidepresivët me çokoladë, me tepri, jo, thotë. Jo. Doktorisha, jemi të hekurit, të themi këto pastilje të hekurit. Po, tabletat me hekur, është ajo që përmendëm pak më parë, por në rastin tjetër prania e tabletave të hekurit, ose si mikroelemente, multivitamina, do të bënte që mos të përthitheshin mirë levotiroksina, që është hormoni i tiroides. Dhe jo pak njerëz e përdorin levotiroksinën nga mungesa e hormonit të tiroides. Domethënë, ajo toleranca për hekurin dhe levotiroksinën do të ishte që mos të merreshin në të njëjtin moment. Në përgjithësi levotiroksinën e marrin esull në mëngjes, por dhe hekuri rekomandohet e esull, por në rastin konkret, nëse kemi këto dy medikamente ose qëllojnë që personi merr dhe një multivitamin që ka përmbajtje hekuri, atëherë të paktën 2 orë më mbrapa mund ta marrë tabletën thjesht hekur ose multivitamin me përmbajtje hekuri. Jo të dyja bashkë. Do not drink alkohol, aq vërtet për fjala alkohol dhe medikamente në fakt asnjëherë nuk shkojnë bashkë. Nuk shkojnë bashkë. Qoftë alkoli akut që është një, domethënë një njerëz që nuk ka pirë ndonjëherë, por që mund të jetë në një mbrëmje, në një darkë, në një rast të veçantë që detyrohet të pi të paktën 2-3 gota,
Atëre alkoli ulet veprimi, ul metabolizmin e ilaçeve dhe në këtë mënyrë ilaçet bëhen më toksike në organizëm, për arsye se nuk arrin të metabolohen. Por ndërkohë nga ana tjetër tek personat që janë konsumues të rregull të alkoolit, efektshmëria e ilaçeve është zero. Atëherë domethënë kemi dy raste ekstreme, akut i ul metabolizmin dhe rrit toksicitetin e ilaçeve, ndërkohë që tek njerëzit që kanë janë të gjitha llojet e medikamenteve, të gjitha, sidomos janë disa që janë shumë specifike që bile siç e pam në figurë që dhe etiketa shkruan një alkol, pra tek personat që konsumojnë në mënyrë kronike ulet efektshmëria e ilaçit dhe ilaçi ashtu siç merret eliminohet dhe nuk kemi asnjë lloj efekti. Kështu që jo alkool, medikamente dhe alkoole, jo bash. Dhe tymi i cigares. Edhe tymi i cigares, edhe pasi i vënë kurimi pasiv. Po ul efektshmërinë e medikamenteve. Ja, përveç alkoolit edhe tymi i cigareve. Po kafja, se ne jemi dhe kombë kafepirës, ha? Dhe kafja në përgjithësi ul efektshmërinë e preparateve. Nuk duhet marrë në të njëjtën kohë. Jo, prania e kafeinës nuk duhet marrë në të njëjtën kohë, dhe sidomos në rastin e personave që marrin hekurin. Dhe personat që marrin hekurin, prania e kafes nuk lejon përthitjen e hekurit në organizëm. Po mirë ta marrin në një orar kur nuk duhet të pinë kafe. Ecim më tutje? Po, antihistaminikët, dhe për antihistaminikët duke qenë se tani është koha se jemi në është periudha e dimrit dhe në përgjithësi të gjitha këto preparate që janë cold and flu që janë antigrip, po kanë përmbajnë antihistaminë, antihistaminik. Dhe do thosha kujdes duhet kenë persona që përdorin ilaçe antihipertensive. Për arsye se ul efektshmërinë e këtyre medikamenteve, por ndërkohë rritet pulsin e zemrës, sërraurat e zemrës. Dhe gjithmonë në moshat mbas të 50-ave, të 60-ave që janë smur pak a shumë kardiak, gjithmonë të paktën unë gjithmonë i pyes, domethënë nëse ke probleme me tensionin ose nëse merr medikamente antihipertensive, duhet të jesh shumë të kujdesshëm në marrjen e preparateve antigrip që kanë antihistaminik brenda. Pra për të gjithë moshat e treta që mbasi janë të shoqëruar me probleme tensionit, dhe bën domethënë qëllon që janë me virozë dhe këto bustinat që janë edhe të kollajshme, për të marrë duhet me kujdes sepse kanë probleme. Ulin efektshmërinë e preparatit që janë duke marr ose duhet të kontrollojnë tensionin gjatë asaj periudhe, supozojmë është një gjendje gripale që duhet të trajtohet. Patjetër, mirë është që të konsultohet me mjekun dhe vazhdimisht të monitoroj tensionin e zemrës, të rrahurat e zemrës. Në këtë mënyrë ai mund të shtojë pak dozën e ilaçeve antihipertensive. Pra me kujdes se jo çdo gjë që merret, çdo medikament duhet parë me çfarë po shoqërohet që medikamentet e tjera që marrin. Jemi tek antiepileptikët, apo medikamentet që merren për epilepsi. Parasysh këto janë diçka më specifike. Jo se s'ka persona që vuajnë nga këto probleme, por tamam ilaçet antiepileptike ulin efektshmërinë e preparateve kontraceptive. Pra në qoftë se përgjithësit e femrat që përdorin preparate antiepileptike, duhet jenë të kujdeshme se nuk janë të mbrojtura 100% në qoftë se janë duke marrë dhe preparate antiepileptike. Antiepileptik, oke, thamë edhe këto, e cimë tutje? Në fakt për herë të parë e shikoja brokolin, edhe brokolin, spinaqin. Sepse gjithmonë sa herë kemi nutricioniste, dietolog, e kemi gjyra jeshile është gjyrën jeshile, po dhe absolutisht brokoli për të gjithë vlerat që ka në dietën, sidomos të femrave, për të larguar të themi për të mbajtur larg ato probleme. Për çdo njeri është vërtet shumë e mirë. Domethënë çka janë fruta, perime, zerzavate, jeshile patjetër që janë më të mirat për organizmin, por në këtë rast duhet kemi parasysh që në praninë e këtyre kemi vitaminën K. Vitamina K është një preparat antikoagulant dhe në qoftë se ka persona që kanë bërë ndërhyrje, qoftë në zemër ose për operacione të tjera dhe marrin antikoagulant, siç është varfarina, duhet kemi parasysh që vitamina K, në qoftë se konsumohet në sasi të madhe nga këto zerzavate, ul efektshmërinë e antikoagulantëve. Kështu që në vaktet e atyre ditëve më mirë mund ta përdorim, jo se do të eliminojmë si ushqime, po duhen marrë në doza të moderuar. Të moderuara dhe të njëtrajtshme, jo një ditë më shumë dhe disa ditë më pak. Sepse dhe duke marrë në mënyrë të antikoagulant. Në mënyrë të vazhdueshme nga analiza dhe mjeku pastaj e dozon më mirë antikoagulantin. Me kujdes pra dhe brokolin të gjithë ata që kanë kryer operacione. E shohim të fundit, e para fundit ishte ginseng, mos gaboj. Në fakt, ginseng njihet për vetitë e tij antioksidante, vlen edhe për ta energjitë dhënëse. Po, çarat që përdoren vërtet prania e çarave për gjendje gripale, pa praninë e ginsengit do thosha, megjithatë shumë njerëz e përdorin si një antioksidant shumë të fuqishëm që kanë efekte në qelizat kancerogjene në organizëm.
Por ç'a ndodh me ginseng? Dhe ginseng ashtu si vitamina K ul efektshmërinë e antikoagulantëve, pra të varfarinës. Por nga ana tjetër, rrit riskun për hemoragji, nëse jemi duke marr hollues të gjaku siç është heparina dhe aspirina, ose nëse përdorim antiinflamator siç është naproxeni, siç është voltareni, domethënë këto preparate që merren qetësuese për dhimbjet reumatizmale, dhimbjet e muskujve që quhen antiinflamator. Dhe nëse do të kemi përdorimin e ginseng në doza të shtuara, duhet jemi shumë të kujdesshëm pra me kujdes se në duke sikur po pim një çaj bimor, por ndërkohë po bëjmë dëm tek medikamente. Nëse merrem marrim këto medikamente. Ku jemi këtu? Kemi Erba di San Giovanni. Unë nuk e njeh këtë bimë, po që është kryesisht me efekt antidepresiv, por me bazë bimore. Është në formë çaji apo në formë çaji ose në formën e kapsulave ekziston. Kapsulave që janë bimore dhe ato. Dhe janë kryesisht me bazë bimore dhe merren për njerëzit që janë në gjendje humori jo të mirë. Në faza të lehta, se nëse ka përdorur preparate antidepresive, nuk mund të kalosh tek këtë lloj bimësh me bazë bimore. Por është një bimë që kryesisht vepron shumë me enzimat e mëlçisë, pra nxit shumë prodhimin e enzimave të mëlçisë. Dhe njerëzit që përdorin medikamente të ndryshme ose që kanë disa ilaçe që përdorin gjatë ditës, duhet të jenë të kujdesshëm në marrjen e kësaj se duke nxitur enzimat e mëlçisë, ulet përqendrimi dhe efektshmëria e ilaçit. Pra rritet metabolizmi i ilaçit, arrin të eliminohet më shpejt dhe nuk kemi efektin e duhur të preparatit që marrim. Kalojmë edhe tek slajdi, ishim tek lulja e San Giovannit, që do Elda e tha që duhet kemi kujdes dhe mos ata. Ginkgo biloba. Jemi tek ginkgo biloba. Te biloba. Po, bima e ginkgos përdoret shumë për rregullimin e qarkullimit të gjakut në pjesën e trurit. Edhe kjo në formë çaj? Kjo po, ndër në formë suplemente. Në përgjithësi merren si suplement. Suplement. Është shumë e mirë, sidomos për mosha dhe më të rritura, por e marrin dhe mosha të reja në momentin që janë kryesisht me sezon provimesh ose njerëz janë shumë të ngarkuara në punë, duhet të kenë shumë përqendrim të madh për arsye se duke rritur fluksin e qarkullimit të gjakut në tru rrit vëmendjen dhe përqendrimin. Por tek përdoret në të smurët me problemet e demencias, përdoret tek smurët që kanë probleme me zhurmën në vesh, është shumë e mirë. Por nga ana tjetër, nëse përdorim preparate siç është depakina te gretoli, kjo ginkgo biloba ul efektshmërinë, ul veprimin e këtyre dy preparateve, pra është depakina dhe te gretoli. Duhet jemi shumë kujdes të kujdesshëm me këto. Pa ardhur në fund, sepse këtu do t'i bëjmë pak ato konkluzionet. Nga të gjitha këto, unë kuptova, doktoresha, që ne vërtet jemi të prirur të kalojmë tek bimorja, apo tek të gjitha këto suplimente që janë shumë të mira, apo kuptova që në pasë se cila nga këto ndërvepron me medikamentet ato që përshkruan me recetë dhe që na jep mjeku. Kështu që me kujdes, në pasë në duke një çaj thjesht apo një supliment i thjesht, mund të ndërveproj me ato kur që ju ka thënë dhe ju ka dhënë mjeku, kështu që me kujdes thot edhe Elda që na vjen në ndihmë gjithmonë për këto probleme. Gjithmonë ne synojmë të bëjmë më të mirën, no? Dhe të marrim më të mirën medikamenteve, po ai 50% që that ju në fillim gjithmonë ekziston, sidomos ku tek ne ekziston, është ai që the në fillim që pas 2-3 ditëve gjithmonë bëjmë më mirë dhe harojmë. Na bie vëmendja. Unë isha thosha edhe diçka më parë në fillim fare që ka shumë persona që marrin për shkak një antibiotik dhe që në moment që i kërkojnë për shkak pavarësisht se receta mund të jetë 15 ose 20 tabletë, thotë vetëm për 3 ditë dua. Po nuk të bën mirë për 3 ditë. Antibiotiku o do merre doza e durë ose më mirë mos e merr fare. E kanë të ndarë mendjen vetëm. E kanë përvojë që për 3 ditë u bën shumë mirë. Dhe ndërkohë ky pacient mbas 2 javësh vjen përsëri me të njëjtat simptoma. Janë këto pacientë që po na rrezikojnë botën nga rezistenca bakteriale. Duhet jemi gjithmonë shumë të kujdesshëm, qoftë në leximin e flet indikacionit. Qoftë të smurët që janë smur kronik dhe që kanë shumë medikamente që marrin, mirë është që gjithmonë me vete të mbajnë një listë të medikamenteve që të përdorin, ushqimeve apo ilaçeve që janë alergjik, të konsultojnë qoftë me mjekun, qoftë dhe me farmacistin, më mirë të rrim pak më shumë të shpenzojmë më shumë kohë sesa pastaj pasojat janë të parikthyeshme dhe ndonjëherë njerëzit habiten thotë se si ndodhi, nuk e morën vesh. Pra me kujdes, qoftë të ardhmë të afërmit të tyre. Ruhet gjithmonë e njëjta mënyrë komunikimi me të njëjtin farmacist për arsye se mirë është farmacisti të jetë tamam në dieni, po, në dieni. Si mjeku i familjes. Po, është e vërtet, të jenë shumë të vëmendshëm. Tash mundësisht të mbajnë diçka me vete të shkruajtur, ilaçet gjithmonë të jenë të mbyllura në përkuti, sa ashtu orientohemi më mirë se çka medikamente jemi duke përdorur, të pije në orarin e duhur, dozat e duhura dhe në kohën e duhur. Dhe pa interferuar me ato ushqimet që marrim. Çka përmendëm?
Kur është momenti më i mirë i ditës për të marrë multivitaminën si suplement? Jemi në dimër dhe kemi thënë që 3 muaj në vit. Mbas ushqimit përthithet më mirë. Mbas ushqimit, pra mbas vaktit kryesor, mbas se që është drekë. Kurse antibiotiku mund të merret qoftë mes ushqimit, qoftë mbas ushqimit. Gjithsesi për suplimentet, meqense 3 muaj në vit e kemi thënë që është mirë që të marrim nga një multivitamin. Po, suplementet duan ato kone vetë. Mbas vaktit kryesor. Hilda, unë falenderoj për të gjithë informacionin që dhe, sidomos për këshillat, për grupe të caktuara të popullatës, për pacientë të caktuar, janë shumë të vlefshme dhe është mirë që të mos bëhet kjo jo vetëm rënja e veprimit medikamenteve, po aq më tepër dhe keq veprimi i tyre shoqëruar me këto. Falenderoj. Faleminderit. Erdhi fundi e emisionit për sot. Unë ju lë takim të shtunën e ardhshme, ju rikujtoj në orën 24 dhe ditën e diel në orën 14:30 do të keni mundësi ta rishihni emisionin.